Reagon sërish ambasada amerikane për opozitën, ka një mesazh për protestën e sotme. Ambasada amerikane ka bërë një thirrje dhe një mesazh për zhvillimin e protestës së dytë të opozitës. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka dërguar sot një mesazh për shtetasit e saj, ku paralajmëron se protesta mund të shtrihet në disa pika të tjera të kryeqytetit, si dhe mund të ketë elemente dhune. Pozgjatja e protestës është e panjohur, protestuesit mund të marshojnë dhe në vende të tjera. Ekziston mundësia për dhunë. Shërbimet konsulore të planifikuara për sot në mëngjes janë anulluar. Demonstruesit protestojnë kundër qeverisë shqiptare, thuhet në mesazhin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në drejtim të qytetarëve të saj. Ndërkohë që në një postim të bërë në Facebook ambasada shkruan: Shtetet e Bashkuara të Amerikës nxisin të gjithë pjesëmarrësit në protestën e sotme të ushtrojnë paqësisht të drejtën e tyre për të mbledhur dhe të refuzojnë dhunën, si dhe ju bëjnë thirrje qeverisë dhe forcave të sigurisë që të tregohen të përmbajtur. Thirrje për të shmangur dhunën në protestën e sotme ka patur dje edhe nga ambasadori BE-s në vendin ton, Luigi Soreka, pas një takimi që ai ka zhvilluar në Selim Blu me Lulzim Bashën.